kemi sërish në studio, po flasim për çfarë duhet t'i mësojmë fëmijëve në fakt, apo çfarë nuk duhet në sjellta e saj. Zoti Spiro, kishit diçka për të thënë? Po, kisha diçka, më pëlqeu shumë ajo që tha doktor Gjergji. Vetëm ka, si të thuash, këto probleme janë si minerat e floridit, që futen njerëzit akoma ka më, po duhet të grumosh shumë për ta kapur atë që është një çik flori e njëra. E tha shumë bukur Gjergji, mund të them kështu Gjergji, e tha shumë bukur vërtet, por dua të them pak te kjo pjesa që dhe doktoresha e përmendi te privatësia e fëmijëve, është një diçka që unë mendoj se fëmiji i lumtur është ai që nuk i thot gjithçka prindrit. Apo fëmi i lumtur është ai që nuk e ka shok prindin, sepse ka raporte të tjera të ka dhënë perëndia raportin mëm, fëmi, baba, fëmi. Pastaj të jep të tjera për shokun. Shoku është ai që ti di të gjitha. Miku ndoshta di më pak, por shoku më shumë. Kjo që thonë ju të dispiro ne e dëgjojmë shumë shpesh nga prindërit që e thonë me lloj krenarie, e kanë shoqë vajzën. Është gjëja, është gjëja më posesive. Fëmijët e këtyre prindërve që jo i kanë shok, janë më të persekutuarit. Do të di më ma gjithë shka që kanë bërru një vogla, apo duhet di unë që farë bëjnë qupat? Absolutisht, është jeta e tyre private, ashta duke mbajtur, përpunuar vetë, do të nëndajnë, do të nëvënë se cili rolin, dhe këshu do rritin, do të bëjnë të mëdhenjë, duke kuptuar që se cili në jetë ka një rol, është raporti mëm, është raporti shok, është raporti i dashur, është një raport tjetër. Pra, sepse dëgjoj shumë, edhe dëgjoj shumë që ajo bën dhe burrin dhe gruan. Një grua e tiu ka dështuar, do bëj vetëm mëmën, do bëj gruan. Burri nuk e bën dot kurrë se s'është burr. Asi të them unë fëmijëve që unë kam bërë dhe mëmën me ju. Kurrë në kurrës. Pra, janë disa raporte që janë të shenjta për fëmijën. Dhe kurrë mos i detyrojmë fëmijët të na thonë gjithçka, sepse i kemi vrarë që në momentin e parë, i kemi vrarë. I kemi plagosur, nuk kemi shkaktuar. Okej, okay, shkurt që të kalojmë pak te zonja Mira. Po, po, jam ton. Jo. Problemi është këtu, është tjetër gjë. Është tjetër gjë të ta detyrosh fëmijën të thotë diçka, dhe sipas mendimit tim, unë nuk jam ekspert i si kolegët, dhe është tjetër gjë kur fëmia ndihet mirë kur flet me ty si prind. Dhe besoj që kjo do të ndarë mirë, sepse është komplet tjetër gjë. Sigurisht që fëmia është personalitet vetë dhe nuk mund të jetë kurrë si prindi. Por po që se fëmijën ta lëmë në lumturinë e tij që gjithçka e bën me shokët dhe fillon gjithnjë më tepër gudi, për shkak të kem gabim, fillon dhe i fshihet prindit, klasë moshe caktuara, sepse kur ka një personalitet formuar është shumë ndryshe. Atëre, po ti bash ngjisim kësaj edhe një sistem, do thoja që në Shqipëri për shumë vite vazhdon për fatkeq të jetë shumë i çoditur arsimor. Le të bëni pyetje vetes. Ky kontingjent fëmijësh problematik me probleme të qenit të dhunshëm, me probleme të shndrimit në një kontingjent të do thoja thjesht të krimit, por edhe të fëmijëve me probleme. Nga dalin dhe si prodohen? Prodohen sepse ka pasur një karencë të kujdesit prindëror, ka dalur ose është prodhuar këtë kontingjent sepse gjithashtu sistemi arsimor ka çuar dhe ka çoroditur deri këtu. Pra, në fund fundit ka një kontingjent të tërë, fëmijësh që shumë shpejt rriten, nuk i kuptojmë se ku rriten, dhe që dalin me problematika shumë të rënda për gjithë shoqërinë shqiptare. Dhe kush e mban peshën më të rëndësishme sipas mendimit tuaj këtu? Unë mendoj që janë një sër faktorësh bashkë dhe besoj prindi apo prindërimi ka rolin e tij. Ka ndikimin e tij për të mirë ose për të keq. Kështu që besoj që midis asaj që duhet biseduar me fëmijën dhe asaj që fëmia ka privatësinë e tij, prandaj thash që do të ka privatësinë e tij edhe në dhomën e tij, ka edhe në ditarin që mban, ka edhe në marrëdhënien me shokët, okay. Por kur ka probleme që i vua nga brenda dhe nuk flet me prindin, atëre o nuk shkon diçka në mënyrë si prindi drejton fëmijën, ose pasaj janë probleme tjera që kanë bindë me shëndetin mendor ose me elemente tjera që ndoshta mund të rritet aty që akoma dhe më e debatueshme. Falë. Zonja Milva? Vajzat shoqe? Jo. Tani shiko, unë dua të vajzat shoqe jo, po vajzat shoqe po. Nëse kjo gjë është e tillë, domethënë, një nga gjërat që ke ti në familje është që ti vendos një raport komunikimi. Komunikimi është nuk është i lehtë, është i lodhshëm, duhet ta kemi parasysh këtë gjë, se ne punojmë që të gjithë, punojmë nga mëngjesi, unë punoj dhe deri shumë vonë, dhe ti duhet të vish në shtëpi e ngarkuar me gjërat e tua, duhet të harrosh këtë pjesën. Ke një gjë tjetër, duhet të kesh vëmendje ndaj gjërave që thon fëmijët. Dhe tjetra gjë që duhet bësh është që nëse ti jep një përgjigje për një situatë, duhet të jesh shumë konsistente kjo përgjigje. Nuk mund të jetë përgjigja e një here, kjo do jetë përgjigja e gjithë herëve. Ndërkohë nëse di arritet do ta ndryshosh këtë përgjigje, po duhet të jesh konsistent. Një tjetër e rëndësishme që unë mendoj në këtë raportin me fëmijët është që ti në fakt duhet të mësosh ato që ta zgjasin kënaqësinë. Çfarë do të thonë kjo ta zgjasin kënaqësinë? Kuptimin që ti
e zëm, fëmijët duhet të shikojnë televizor, kanë qef të shikojnë një gjë në televizor, ose kanë qef të shkojnë të bëjnë një gjë. Ndërko, ato kanë për sipër edhe disa detyra. Detyrat janë detyrat e shkollës, ku e diun detyrat e një gjëje që kanë. Do t'ja mësosh pikërisht të gjë me modelin tënd që ti mbaron detyrën dhe pastaj shkon drejt kënaqësisë. Dhe sa më shumë të kesh kohë për t'i bërë detyrat e tua, sa më shumë t'i japësh vetes kohë për të bërë detyrat, aq më i lirë je, sepse këtu fillon liria. Fillon liria tek mbarimi i detyrimeve, ti bëhesh qenia edhe më e lirë. Ke kohë të lexosh librin, ke kohë të mendosh, të reflektosh, duhet t'ja mësosh të gjë. Mësoj ta avash avash, kjo nuk është një gjë që u tha një ditë dhe mbaroi. Duhet ta ndërtosh të gjë. Një gjë tjetër e rëndësishme që unë mendoj tek raporti me fëmijët është që shiko, ne sot jetojmë në një botë e cila lëviz aq shpejt për në kuptimin e qasjeve që kanë fëmijët ndaj informacioneve, ndaj mënyrës se shikohet ku diun një politikë e caktuar dhe ato politikat shkollore dhe ti të drejta që vënë fëmijët te frigoriferi që ka mësuar nga shkolla, e kupton? Ndërkohë kur ishim ne të rinj, to nuk ishin. Tani kanë ndryshuar gjërat. Ama ke një detyrë që ti jesh një prind i përditësuar. Nëse do të kesh raport mirë me fëmijën tënd, duhet të jesh një prind i përditësuar. Dhe nga ana tjetër është që unë gjithmonë mendoj se vi nga formimi i tillë, unë jam ekonomistem, kam statisticien, kam parë gjërat e varfërisë, e keqëshyres më radh, dhe besoj që këto janë faktor që ndikojnë tek prindërimi. Domethënë, për një familje që është e varfër, prindërimi është një gjë që natyrisht është i vështirë, nuk mund të diskutohet siç po e diskutojmë ne këtu. Por ka disa situata të tjera, për shembull që ti nuk ke një fustan shumë të bukur, siç e ka komshia fëmijë, ndërkohë është detyrë nënës t'ia bëj të lumtur dhe atë e nënës dhe babait e prindërve. T'ia bëj të lumtur dhe atë çastin. Ajo kukulla e vogël që përkundet mbase me flokë me lecka ka qenë ajo, po ka qenë e bukur përkundja, është detyrë e vazhdueshme që duhet t'ia bësh gjërat e kur janë të e bukura kur janë të vegjël. Kjo është një nga gjërat që un them duhet ta kenë parasysh prindërit, ndërkohë që prindërit që jetojnë në varfëri e kanë shumë vështirë këtë gjë. Kupton, e kanë jashtëzakonisht vështirë këtë gjë dhe ato fëmijë do rriten do kenë disa probleme sepse do kenë probleme nga që është situata e tillë. Ndërkohë që un nuk mendoj që prindërimi është një detyrë që mbaron vetëm në familje. Domethënë, po të shikojmë çik më gjerë sot, prindërimi është dhe një detyrë që i takon shtetit, është dhe detyrë që i takon qeverisë që dhe shoqërisë. Në një lloj kuptimi unë dua të nxjerr shoqëria si shkollë. Për shembull, unë kam vënë re një gjë kur gocat e mia ishin të rritura, më dukej sikur ishin të mençura sepse atje te mësimi në klasë kuptonin më një herë atë gjë që shpjegonte zyrsha. Edhe në shtëpi harxhonin pa kohë. Kur ato shkuan dhe u përballën me një edukim, me një sistem arsimor jashtë, unë kuptova që nuk kuptova vetëm fëmijët e mi, po kuptova edhe atë të metën që ka mësimi shqiptar. Sepse ndërkohë neve na duket shumë e rëndësishme kur fëmia kupton logjikën e lëndës. Në fakt logjikën e lëndës e ka për detyrë ta bëjë mësuesi, patjetër. Ndërkohë e rëndësishme është që fëmia të kuptojë detajet e çdo lëndë që mëson dhe këtë ja jep ai arsimi perëndimor. Dhe arsimi vuan nga një gjë. Domethënë, nëse ne bëjmë një diskutim sot këtu, dhe diskutimi do të kalojë në një nivel më intelektual, duhet njohësh filozofi, po duhet njohësh autorët bashkëkohor, atë ndryshimin që ato kanë thënë në një moment caktuar dhe kjo duhet jetë edhe për fëmijët dhe për duhet t'ia sqegosh Darwinin me të gjitha vështirësitë që ka Darwini sot. Domethënë duhet t'ia bëj dysha biologjistë të gjë, jo t'ia bëj vetëm mamit të shtëpia këtë se fori ose prindi që mami e babi kanë fjalën për prindrit. Domethënë është e rëndësishme kjo gjë. Sa mama të ngjashme me maman tuaj e gjeni veten her pas here. Shiko, apo të ndryshme? Jo, unë është një gjë, shiko, tani nëna ime është 85 vjeç dhe ndërkohë që unë kuptoj që ka mësuar një gjë nga ime më, sepse nuk e gjen dot të ngjashme apo jo, kanë qenë kohë të tjera, po unë kam mësuar një gjë shumë të rëndësishme nga ime më që them që më duket sikur unë e përdor atë që çdo ngjarje ka peshën e vet. Jo të gjitha ngjarjet që të vinë në jetë janë të njësoj të rëndësishme. Është shumë e rëndësishme që ngjarjeve të japësh peshën e vet. Dhe kjo është një harta e dijeve prindërore që më erdhi mua nga nëna ime natyrisht që nuk është ajo që kam sot. Unë e kam shumë të zgjeruar. Natyrisht kur fëmijët e mi të bëhen prindër, harta e dijeve të tyre prindërore do jetë shumë më e gjerë se ajo që kam unë. Por ti duhet, domethënë, gjërat historikisht ajo është e rëndësishme që ti të gjesh një gjuhë komunikimi me fëmijët, që ti t'i japësh atyre mundësinë të bëhen individualisht, të krijohen individualisht dhe dalin të lira pastaj. Ato janë individ. Pavarësisht se i kam sjellur jetë, ato janë individ pavarur, është shumë e rëndësishme kjo gjë. Dhe është një nga, domethënë nga tabut e mëmësisë, unë them, pastaj do ndihmojnë dhe specialistët për këtë gjë, që është shumë e rëndësishme për të kaluar, domethënë e para është që duhet kuptosh njëherë sakrificën, se kur bëhesh nën, gjëja më e rëndësishme ndodh është ndryshimi në inerin tënd, është vetmohimi, ai që të vjen përpara. Ndërkohë ti shton dashurinë dhe dashuria
vjen duke u rritur, është proces, ti e rrit dashurin për fëmijë, dhe vjen një moment që dashuria përfundon, dashuria fëminore përfundon, ti ke dashuri për individin, atë individin atje, në ke respekt për atë. Prindi po, duhet... fëmijës rritur të pjekur seksualisht, duhet... është tjetër dhe prindi falmi, fëmijës së vogël. Dhe prindi i fëmijës së vogël është tjetër. Do të thënë, ne nuk dim të jemi prindër të fëmijës së pjekur seksualisht, të fëmijës së rritur. Kemi më shumë probleme këtu? Jo, e shohim pra. Po, më shumë këtu. Kemi, asë nga shkon në mund të jemi prindër të një fëmijë të rritur, të një djali dhe të një vajze. Një problem tjetër është që ne i shohim djali dhe vajza njerëz, të bëjmë edukimin që janë njerëz, pastaj femra dhe meshkuj. Ne prindi vetë dallon dhe për fat të keq janë aq të pavetdijshëm në trajtimin e vajzës dhe djalit dhe unë e shoh në njerëz specialist, në njerëz të zot, në njerëz të kultivuar që ndryshe trajtojnë djalin, janë më mbrojtës nënat, më mbrojtës me djalin sesa me vajzën. Do të thonë janë probleme të vogla që ti kujton se bën mirë, se prandaj është nuk është e lehtë të jesh ta bësh mirë një gjë. Do të thonë duhet të shohësh, duhet të zgjedhësh. Atë në të ardhmen do të kuptosh që je shkallë për fëmijën tëndë, po ndërkohë ti kupton që të jep një mundësi për të kapur një dimension tjetër. Falë fëmijëve, prindi arrin një dimension, të doj tjetrin me përgjegjësi, pa kushte, ta pranoj dhe tjetrin si djalin e një nëne apo të një familje tjetër, si vajzën e një familje tjetër, t'je tolerant, t'i japim një dorë fëmijës, dhe pasaj kur të gjykoj, mos jetë flakës, kërcnus, deri se shpesherë ne dëgjojmë po të ndërshkohet, deri në vdekje, ne shkojmë në ekstrem, ne hasim për ditë nëna që nxisin fëmijët e tyre në këto drejtime, për t'u hakmarë, për vllane umbur, apo jo, janë probleme të ditës, që dashur pa dashur, edhe pse e dim veten që themi jemi të emancipuar, këto janë minuse në tarmën tonë. Kështu që të gjitha këto gjëra duhen marrë me shumë konsiderat. Dhe natyrisht siç thot Milva, siç tha Gjergji, siç themi të tërë, një gjë është familja dhe një gjë është shkolla. Njeriu bëhet në dy institucionet kryesore, është familja dhe një familje ku njerëzit janë të hapur e gjallë, do të thotë që komunikohet, që nuk kanë frikë dhe nga grindjet, dhe nga, ku di unë, dhe nga një moment që nuk ndihen mirë, dhe në familje janë prej vërteti, nuk do të thotë të tregosh gjithçka ti jesh prej vërteti. Mund të thuash gjithçka dhe të gënjesh tërkohën. Dhe shkolla. Shkolla është vendi ku organizohet mendimi. Dhe jo të themi përmendësh apo si papagaj ato gjërat që si kuptojmë. Të organizosh mendimin do të thotë të thuash, ta shprehësh atë me fjalë dhe me shkrim. Këtë që thot Milva, jo në këto, ne të riprodhojmë gjërat e të tjerëve. Natyrisht nëpërmjet të tjerëve ne mësojmë fjalën tonë. Dhe kjo është ajo që duhet t'i bëjmë fëmijëve ne. Dhe jo të vazhdojmë të shohim me urinë tonë. Pse ne s'kemi patur dhe shqyrë që gjejmë një kopësh a një shkollë që ka ca rrangulla, më falni, se kështu janë, se nuk kanë vlerë për fëmijën. Dhe ne e quajmë atë të mirë dhe quajmë fëmijën aty pa ditur, pa u interesuar, kur interneti është plot me materiale se çfarë është mendimi, ku ka arritur. Sot, fantazia është kthyer në një shkencë, ka katedra, nuk është më fantazia vetëm në art apo në mendjen për të thënë mos e ti ke fantazi. Sot kur edukimi bazohet në shpresën dhe në fantazinë, që kjo fantazi mos pervertohet, po ta bëj fëmijën vërtet që të ketë një fjalë nesër. Ndërsa ne kemi probleme me të folur, prandaj dua unë Spiron për kohën kopës, na mësoj muskë si ti lëvizim. Se kemi probleme me zërin që kemi si të mekur, të tërë, tërë burat në Shqipëri e kanë zërin të ngecur në fytë, më falni, po kështu është. Vënde, vënde. Gjergju, prek. Shiko, ka shumë bura me barkë të mathë, mos të njëmë saj sfere, se të regonë shumë. E ishë variandi putu me mile, mëzën? E fe vitë. Kjo Gjergju e fe vitë, shumë, nuk e tha shumë. Të dispira, pëse qëfar ndodhës me brezin e sotëm të fëmive? Me zërin. Me zërin, me artikulimin. Qëfar evidentohet nga rajuaj? Nuk do të ndale sa pak të zërit e artikulimin, sepse gjithë që ka të bëj me komunikimin, me kulturën, me, si të thuash, me atë qëfar në mënyrën se si ne jemi ngjizur, se si kanë komunikuar me ne të parë, se si komunikojmë ne me fëmijët tanë. Pra, zëri nuk është një prodhim, si të thuash, paka shumë si një qëksi ecja biologike. Zëri është më psikologik. Me andë zërit ne shprejmë veten, shprejmë qëfar kemi
sepse edhe këtë po ta marrim, çfarë duhet ti mësoj fëmijës tim, po ta shikojmë thell-thell, për mua nuk shkon. Se po u kthye në mësim, jeta nuk është asnjë gjë. Jeta nuk mësohet, jetohet. E qartë. Prandaj ne por që çfarë ti mësoj, po, nëse e marrim nuk e mësuar apo të pashkruar, na që duhet të vinë në kuptimin tjetër. Pra, zëri, shqiptimi, të gjitha janë të lidhur me mënyrën e komunikimit. Nëse ti ndihesh mirë në një vend, mirë në paqe me veten tënde, do ndihesh me të tjerët. Detyrimisht zëri pastaj do të dalë siç e do lira. Por është e vërtetë që ne kemi një mënyrë të vrasht, jo vetëm të folurit, pra të zërit, po edhe të parit, të dëgjuarit. Ne nuk dim të dëgjojmë. Në mëngjes ti shikon fytyra të ngrysura. Po ti shikosh pak, nuk them për ne, edhe në bota ka këto probleme të gjitha, por janë më ndryshe, aty mbi zotrojnë më falë, më sjeshja, faleminderit. Tashi ndoshta është më mirë mënyra jonë që jemi më shpresë, më këshu, ndoshta dhe atje ka shumë hipokrizi. Këto janë për të diskutuar. Se si kejs të bënd të shosh më shumë busqeshje në rrugë, pavarësirë se së mund jetë e sinqertë. Por atë që desha të them pak lidhur edhe me pyetjen juaj, e që e preku pak zonja Milva, ta që e preku pak, është që ne duhet jemi kategorik me fëmijët tanë. Për arsyen pasi duke mos qënë të tilë, dhe fëmijët fillojnë edhe marrin ato skemat pasaj, si e do babi, si e do mami, si e do ky. Dhe janë mësuar, në që ose ti e zëmërpull me ta dhe thua po, jo, po, jo, po, jo, e din që ky thot po, jo, po, jo, po, unë do ta mund me atë. Pra, është e vërtet, jemi kategorik, themi jo, ashtu si që themi të soba, sepse unë po marrin qipta fëmijët pak të vegje, nuk po shkojmë një qik më lartë të djemët e të vajzët pasaj. Themi jetës jot e soba dhe kemi thënë seriosisht, fëmija vete atje bën një jot gjigji dhe ikën, dërsa të televizori kur vete ndërronë ato. Themi jo, pasaj e mirë po. E, jo dhe qeshim, a i thotë pasaj, pësaja jepi se së dhe se këtu qeshim. Ta është që mënyrë edhe, si të thuash, dhe një diçka do them dhe do të ambyll, që prindrit duhet jenë të zakonshëm normalisht të përkushtuar. Është fjalia e Winnicottit të madh që thotë të zakonshëm, pra, jo që bëri fëmija, kur bën ato, sepse do t'i lindi mendimi qanë, mëma aty e lëshuar me të robani robën tërqumë, është haron që do bëjë dhe nusën e bukur për burin, do bëjë një koqire në guzhinë, ka disa të role për të bërë gruaja në shpi, një koqire, nuse, mikpritëse për atë, i haron ato me një fustan me qumës lëshojt e bebi, i doli dhëmbi kaqë, kur i doli dhe e mbyt, nuk e mbyt me përkëdheli. Është vërtet ky fëmijë, çfarë do ai ky fëmijë atëherë do të mësojë të ketë të gjitha, të vinë të gjitha nga nëna, dhe nuk do ta lërë të qajë, fëmija rritet duke qarë. Prandaj thotë të zakonshëm, normalisht të përkushtuar. Po, nëna ja bën të gjitha, kanë bërë djem, kanë bën vajza, kanë bërë dhe nga 2. Nga 3, nga 4 edhe nga 10 madje. Pra. Shkojmë në reklamat e fundit dhe kthehemi në pjesën e tretë të fundit të këtij emisioni, edhe pse do na duheshin orë pafund për këtë temë. Pas pak vazhdojmë bisedën.